Të nderuar shikues, ne rikthehemi për minutat e fundit të debatit, ndërkohë nesër Mbretëria e Bashkuar do të mbajë zgjedhjet kombëtare, të cilat sipas sondazheve pritet u japin fund 14 vjetëve të qeverisjes së udhëhequr nga Partia Konservatore. Sondazhet e fundit një ditë para zgjedhjeve parashikojnë një humbje dërmuese për partinë e udhëhequr nga kryeministri aktual Rishi Sunak. Laboristët pritet të marrin dy fish në votave të konservatorëve dhe pikpyetja është nëse do të mund të krijojnë të vetëm qeverinë. Sondazhet flasin për të paktën 6 forca politike të cilat janë aktualisht që flasin në lojë. Sot Kalema e po nis me ju kësaj radhe. Mbretëria e Bashkuar dhe shifra interesante, 21 dhe gati dy fishin, 41% nga forca e cilat duket se do të prevalojnë mbi pushtetin këtë herë. Po, absolutisht, është 14 vjetë që kanë qeverisur konservatorët, është një periudhë kohë shumë e madhe, kanë ndruar 5 kryeministra, kanë ezauruar edhe brenda luftrat brendshme që kanë pasur. Natyrisht, laboristët vinë me një leadership të ri, janë shkëputur nga ajo rruga e tretë si përmendi Ako në parë Bemi e Tony Blairit, prej ko janë distancuar, kanë kryuar një profil me Keir Starmer, që është dhe lideri i ri laborist, dhe është natyrshme që të ketë dhe rotacion pushtetit si që japin të gjitha sondazhet, si që tha dhe ju me dy fishin e votave. Kjo e bën akoma më të mundshme duke ditur sistemin elektoral britanik i cili është first past the post, pra ndryshe nga Franca e cila ka balotazhin, edhe në zgjedhjet presidenciale dhe ato parlamentare, dhe bën të vështirë për forcat e ekstremit majt apo djatë vinë në pushtet, në Britaninë e Madhe, apo Britaninë e Bashkuar, si term korekt, është në qëfëse dhe ti merë 35%, dhe forcat tjetër politike me 30%, është ky kandidat i laborisë në rast e konkret, i cili... Pa konceptin e balotajit të dhe kryon, pra nuk kemi konceptin e balotajit. Ky që shkrecisht e mundur që laboristët të kryojnë qeveri kësaj radhe të vetëm, dhe të mund të mbajnë pushtetin për një periudhë të paktën 4 vjeçare, si që synojnë, pavarësisht se gjithë kryeministrat britanik të paktën të 30 viteve të fundit, sa herë kanë ardhur në pushtet, kujtoj këtu që nga Tony Blair deri te Boris Johnson, ka premtuar që do qeverisin të paktën 10 vjet. Pra kur kanë ardhur pushtet nuk kanë bërë programe për 4 vjeçarin e ardhshëm, por kanë bërë programe për 10 vjeçarin e ardhshëm, po pastaj kanë po pushteti një dekade. Me përjashtim të Tony Blairit që qëndroi 10 vjet në pushtet dhe pastaj la faturën Gordon Brownit, gjithë kryeministrat konservatorë në fakt ja kanë dhënë faturën pasardhësit dhe janë ndarë me luftë ashpër brenda llojit. Dhe kjo është dhe arsyeja reale në fakt që mund të penalizohen. Por shikoj pak një sondazh interesant që ka të bëjë me çështje, se ne gjithmonë merremi me individet. Kush janë çështjet që po debatojmë më shumë? Ishte ekonomia në vend të parë, e ndjekur shumë gjurë, pra më shumë se 50% e votuesve kishin ekonominë në vend të parë, me shumë pak diferencë, 52% kishin këta, me po 50% të votuesve kishin shëndetësinë. Shëndetësia është problemi. Dhe treta pastaj vinte emigracioni dhe azilimi, dhe azili. Emigracioni dhe azili japin pikë të djathtës konservatorëve, po këto dy të parat japin pikë në rastin konkret laburistëve, të majtëve, sepse pikërisht për shkak të konsumit pushtetit që ka patur Partia Konservatore. Që e tregojnë edhe sondazhet. Ka një problem shumë të madh britanike për shembull, kohë fundit mbarova të lexuar në fakt një libër të Rory Stewart, i cili ka qenë ministër në katër kryeministra ndryshëm britanik dhe është një nga mendjet më të ndritura të Britanisë Konservatore, drejton një nga podcastet më të famshme pak britanik bashkë me Alistair Campbell, që ishte edhe guruja i Tony Blair mediatik. Dhe ai shpjegon aty për shembull dështimin e sistemit burgjeve në për të polemikave të duke qenë se ishte dhe ministri i përgjegjës për to, ministri i drejtësisë. Dhe ne e dim shumë mirë që kanë disa emigrant shqiptar të cilët kanë vdekur, kanë ndruar jetë në fakt në burgje të britanike për shkak të këtij trajtimi. Dhe jo vetëm shqiptar, aty kanë të gjitha nacionalitetet. Është një provë tjetër e dështimit. Kanë një problem të madh me azilin, kanë një problem të madh me sistemin shëndetësor, që ne tham që filloi dhe i dha ato dhe në gjatë Covidit, pra menaxhimit të tij. Kështu që të gjitha këto janë problematika që janë rritur gjatë këtyre 14 vjetëve dhe natyrisht japin bonus partisë kundërshtare. Mbasadër Gjoka, me qënë se jemi të këto sondajë dhe se duke se flasim për një diferencë bindëse, cili besoni se është kontributi i kryeministrit konservator aktual Rishi Sunak, që analistët tonë se merita ose shkëlqimi i ti vetëm ishte që nuk ngjason të me një të dytë, ishte vetëm ai. Po, kam përshtypjen që kryeministri Sunak do të marrë mend për politikat e tij kundër migracionit. Dhe kjo është një pikë sensitive, jo vetëm për Britaninë e Madhe, por për një sër vendesh të Evropës perëndimore. Ndaj edhe çështja e migracionit është një çështje sa kombëtare, aq edhe panevropiane, sepse ka të bëjë me trajtesa nga më të ndryshme që nga drejtat e njerëzit edhe deri tek integrimi i tyre i plot në shoqëritë përkatëse. Por Rishi Sunak këtu në një farë mënyrë dështoi për mendimin tim dhe mbase kjo do të jetë edhe një nga arsyet që penalizohet në zgjedhjet që do të zhvillohen nesër.
Në anë tjetër, si që përmëndën dhe këtu nga profesori, janë problemet e brëndshme, ato që do të penalizojnë. Me gjithë atë, përsa i përket përqasjes ndaj bashkimit e Europian, edhe këtu do shikohet se mund ketë risi nga laboristët lidhur me qëndrimin e tyre në raport me bashkimin e Europian. Ndërsa qështet e sigurisë vazhdojnë të mbeten në top level nga të dy krahët politik, dhe që natyrisht janë në shërbim të vetë popullit britanik, por edhe britanive ku ndo që ndodhen. Me gjitha të ndryshimet ose preçmërit për ndryshime në qeverinë e ashme në Britaninë e Madhe, mendojnë se ndodhin për shkak të kërkesës për ndryshim. Pra, në qose ke një trend politik i cili, pra një drejtim politik të një krau politik për një periudhë të gjatë, që është i ekspozuar me politikat e veta në të gjitha fushat, atëherë kjo rrezikon dhe natyrisht favorizon nevoja që thret për ndryshimin. Dhe këtu bijem dakord edhe për atë që u tha pak më parë, që këtu s'ka ideologjira, sepse kalohet nga spektri i djathtë në spektrin e majtë në Britaninë e Madhe, ashtu siç ndodhe kundërta në Francë ose siç ka ndodhe kundërta në një sër vendesh të Evropës, kështu që këtu shikohen politikat pragmatiste në interes qytetarit. Në sekondat e fundit